Sondazhi me 1200 qytetar për punën e institucioneve të Kosovës tregoi se 70% e tyre mendojnë se gjërat janë duke shkuar në drejtimin e gabuar, ndërsa 20% kanë vlerësuar se gjërat janë duke shkuar në drejtimin e duhur. Ndërsa shumica dërmuese e të anketuarve janë të pakënaqur me punën e qeverisë dhe të kuvendit, bëri të ditur Eugen Cakolli nga Instituti Demokratik i Kosovës. Sipas rezultateve, del se 72% e qytetarëve janë të pakënaqur me punën e qeverisë dhe vetëm 26% e qytetarëve janë të kënaqur me punën e qeverisë. Në kuadër të punëve të qeverisë, qytetarët janë pyetur edhe në lidhje me problemet apo çështjet kryesore me të cilat ata janë ballafaquar personalisht gjatë 6 muajve të fundit. Sikur edhe herave tjera, papunësia del të jetë qëllimi kryesor i qytetarëve të Kosovës, e cila është evidentuar në 61% të rasteve. Pas papunësis, rendite liberalizimi i vizave, përkatësisht mungesa liberalizimit të vizave me rreth 23%, ngjajshëm sikur edhe për punën e qeverisë, 72% e qytetarëve kanë deklaruar se janë të pakënaqur me punën e kuvendit të Kosovës. Si pas sondajit, pjesmarja e qytetarëve në zgjedhje të parakoshme do të ishte rreth 70%. Nëse këta qytetarë do të dilnin të votonin, atëherë del se subjekti më i votuar do të ishte Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila prin me 23.8% të votave, ndjekur nga Partia Demokratike e Kosovës me 18.4% të votave. Pas tyre renditet lëvizjeve vendose me 17.6%, si dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me 8.8%. Si pas këti sondajit të KDI-s, 53% e të anketuarve mendojnë se deputetët nuk janë logaridhënës.